Lidhjet e zyrtarve të Ministrisë së shëndetsis me biznesmenët e konsensionit të sterilizimit duket se nuk janë ajqë rastësore sa përpichet të justifikohet në reagimin e ti, ish Ministrisë shëndetsis i Lirë Beqaj. Duket se pas 100 milion eurove të sterilizimit, mardënjet me zyrtarve të martë të pandehur nga spak dhe biznesmenve të konsensionit abuziv janë theluar me qoka dhe nderime. Një prej zhurtarve të akuzuar me masën e siguriz dhe të pareqitje, është edhe Arben Gjatar, rektori i Universitetit të Mieksis, një herësh shefi i kirurgjis. Fotoja që shihni në ekran është shkrepur në muajnë prill të vitit 2018, tre vite pasi umbro stakinis si pronari i kompanis Teknostanimet dhe Ilir Rapaj me kompanin Investital, kishin fituar 100 milion euro nga konsensioni i sterilizimit, pikërisht në këtë kohë me propozim dhe miratim të ti, Arben Gjata si rektor i Universitetit të Mjekësis nderon me certifikat mirë njohje, biznesmenin italian Umbro Stakini. E duket se objektiv lërsimit është po e që dyshimt. Tre vite pasi kishtë përfituar 100 milion euro për sterilizimin e pajisjeve kirurgikale, Stakini dhe rojnë nga gjata për kontribut të qmuar në dhurimin dhe sigurimin e pajisjeve kirurgikale në shërbimet universitare të kirurgjisë. Pikërisht i ndëruari me certifikat nga Arben Gjata unë prostakini me kompanin e ti Teknosanimet së bashku me Ilirë Rapaj me kompanin Investital dhe në bashkëpunim me kompanit Servici Italia Sopë dhe UGED fituan konsensionin e sterilizimit ku dheri më tani kanë marrë nga taksat e shqiptarve plot 76 milion euro dhe certifikatën e ndirit nga Arben Gjata për shërbimin e kryer.